Dafina Zeqiri është sëmurë dhe do të na mungojë për disa kohë. Shumë personazhe të njohur janë infektuar njëri pas tjetrit. E fundi që është prekur nga kjo sëmundje është edhe këngëtarja e njohur Dafina Zeqiri. Lajmin e infektimit e ka dhënë vetë ajo përmes një postimi në Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dafina ka publikuar një foto selfie dhe për krah ka shkruar: "Kjo virus nuk do të më bëj mua që unë të mos bëj selfie, por shkofsh në djallë, virus." Është mësuar se Dafina është karantinuar në shtëpi së bashku me partnerin e saj, DJ Geek. Ashtu si që duke edhe nga fotot, thuhet se ato kanë simptoma të lehta të virusit dhe ne ju urojmë shërim të shpejtë.